E pra, do të marim komentin e parë në studio mbi këtë dit të samitit të liderve të Balkanit perëndimor me komisionerin për zgjerim në Tiranë. Zoti Dervishi, prania të gjithëve të tyre, së pari përveç aspektit simbolik çfarë pam, por edhe të një pranie të gjithëve bashkë pas një viti pandemie ku samite online kemi parë gjatë gjithkohës. Tashmë kishim bashkë dhe arrinim të shihnim edhe komunikimin e tyre ose të merrnim vesh çfarë komunikuan ata virtualisht në mënyrë jo virtuale me njëri tjetrin. Është vërtet konstatimi juaj dhe fakti që bëhet një takim për herë të parë jo për me Zoomit, por më rëndësishëm besoj është fakti që janë të gjithë përfaqësuesit e vendeve të rajonit edhe Kosova këtë radhë është e pranishme, por krye lajmi në një farë mënyrë ishte deklarata në fund e komisionerit Varheli, që tha që komisioni së bashku me këshillin do të marrë një vendim për një ndihmë që është sa 1/3 e buxhetit e prodhimit përgjithshëm kombëtar të gjithë vendeve të rajonit për 30 miliardë dollarësh. Ai theksoi që qeshori është mjaft i rëndësishëm për rajonin, por ndoshta jemi pengle të themi deri në këto momente se si do të shkojë ngërçi që ka Bullgaria me fqinjin tonë me Maqedoninë. Dhe nëse ky ngërç zhbllokohet, spaku fillohet edhe konferenca ndërqeveritare. Sigurisht është lajmi mirë që në Tiranë bëhet një summit i vendeve të rajonit, kaloi pa incidente në kuptimin se gjithmonë nuk përjashtohet asnjëherë dhe mundësia që të ketë deklarata që nxisin polemika që vazhdojnë me ditën edhe me javët të tëra. Dhe gjëja interesante është që vetë kryeministri përmendi faktin e procesit të Berlinit që duhet marrë një formatim tjetër. Dhe për ta sjellë në kontekst, procesi i Berlinit është futur në lojë në momentin që në atë kohë komisioneri Juncker në atë kohë në Bashkimin Evropian, Presidenti i Komisionit Evropian, patën bërë një deklaratë që për 5 vite do të ketë një lloj ngrirje në kuptimin e procesit të zgjerimit dhe për të mos rënë një lloj pesimizmi rajonit i Ballkanit, atëherë u gjetë si instrument procesi i Berlinit që angazhua kancelarja Merkel. E ka arritur në një farë mënyre të bëjë punën e vet, por kuptohet, domethënë, që në momentin që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut bëhen gati për të konferencën ndërqeveritare dhe në momentin që Kosova merr liberalizimin e vizave dhe Bosnia stabilizohet disi, domethënë procesi i Berlinit e humbet atë e humbet fuqin që kishte, sepse vetë BE-ja nuk, do më thënë, specifikisht kam... Po, kryeministri kërkoj që të pak të nëshpresoj tha që në vitin tjetër, ky proces i Berlinit të tjetë në varsin direkte të Komisionit Europian. Jemi parë të ashojmë në angazhimin e kancelarës Merkel. Nëse hynë në marrëdhënie më intensive kontraktual me Bashkimin Europian, do më thënë, procesi i Berlinit e ka bërë punën e vetë, sepse kjo ishte që ti silte vendet. Mos vjen kjo edhe nga fakti që ndoshta kancelarja Merkel nuk do të jetë më në detyrë dhe në këtë mënyrë është... Jo, do të thënë politika gjermane nuk varet thjesht nëse kush është kancelare vendit, do të thënë strategjia është këtë e qartë. Politika gjermane e konsideron Ballkanin perëndimor jo si oborri i pasëm, por si oborri i përparëm i shtëpisë europiane, kështu që në këtë sens, do të thënë procesi i Berlinit ka qenë thjesht për të një për të mos rënë rajonin pesimizëm nga deklarata që s'ka më zgjerim, e dyta për të mbajtur hapur këtë lloj perspektive, e treta për të bërë gati vendet e rajonit për të antarësuar më edhe një nga kushtet ose para kushtet që kanë pasur ka pasur procesi i zgjerimit të BE-s duke filluar që me vendet e Visegradit në vitet 90 ka qenë që nuk mund të bësh antar i BE-s pas zgjidhur pa sheshuar, pa zerruar, mos marrveshjet me fqinjit. Edhe në këtë sens, dhe me thënë, besoj që nuk mund të themi që të dorë trokasin për një mision të kryer, por rajoni është shumë më mirë se sa 7 vite më parë kur filloi ky proces. Në kuptimin e bashkëpunimit, flasim që tashmë kemi lëvizjen me karta identiteti, po thuj se besoj në të gjithë vendet e rajonit, flasim që nga një korriku i këtij viti ka një marrëveshje që e ka iniciuar Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal Roaming Free, dhe janë disa hapa që në një farë mënyrë e unifikojnë rajonin. Një perceptim që e konfirmon edhe zonja Bregu në intervistën që e kemi marrë dhe që pritet ta ndjekim pas pak. I angazhuar në nismëtari dhe
instrumenti që ka bërë të mundur që të gjithë vendet rajonale të bien dakord për këtë.